Shqiptarët me qëndrim në Itali kanë organizuar një peticion online që kërkon të drejten e pensioneve për emigrantët dhe në nënshkrymin e një marveshje me zdyvendeve për njohjen e viteve të punës. Peticioni i firmosur dheri tani nga 10.000 persona vjen pakor pasi në parlamentin italian, është edhur posht amendamenti i propozuar nga senatori italian i partiz demokratike Thomas Onanichini, i cili kërkoj një marveshe dy palshe mes italise Shqipëris në fushën e sigurisë sociale, e cili edhe do t'i garanton të punojzve emigrant shqiptar me vite pune edhe në Shqipëri të drejten e pensionit të plot në Itali. Amendamenti i propozuar nga senatori italian kërkon të një shtes me 20 milion euro në bilansin e vitit 2020 2021. Refuzimi këti amendamenti duket se e ka shuar edhe njerë shpresën e migrantve shqiptarë të Italisë për të realizuar kërkesën e tyre. Ndërko në peticionin online i cili ka marrë në nëshkrymin e më shumë se 10.000 emigrantëve shqiptar, kërkohet një takim me Kryeministrin Italian Gjuseppe Conte, me Ministrin e Jashtëm Luigi Di Maio dhe me Ministrin e Qështive Sociale, Nuncia Catalfo. Në Itali jetojnë 20.855 shqiptar ose 8.4% të numrit të përgjithshëm të emigrantëve në vend. Bi 53% e shqiptarve të Italisë, rrët 286.000 janë punonjës me kontratat të regull të apune mbi 26.917 janë si përmarës dhe kontribuës e rëndësishëm të, të ekonomisë italiane. Të ardhurat e tyre të deklaruara janë bi 4 miliard në vit, e mbi 435 milion është shumaj taksave vjetore të paguara për të drejten e pensionit, e drejt që ligjërisht nuk është e garantuar. Italia ka nënshkruar marveshje dy për pensionet e emigrantëve me disa vendet të botës, por jo me Shqiprin. Kërkesat e para lidhur me pensionet nga Shqiptaret e Italis ka njësur në vitin 2013, por dhe rritani kjo drejt nuk është njohur.